A është agacian kjo moment i dur dhe imaginate mjaftueshme politike tregon koha se armiqësitë ende nuk kanë përfunduar dhe Serbia nuk është e gatshme që të heqë dorë nga projektet e saj armiqësore. Dhe për ky është një fakt politik. Fakti tjetër politik është procesi i Berlinit dhe superfuqit kur ndërtojnë procese dhe projektet saja, nuk i lënë projektet e vogla aqlje dhe nuk i lënë projektet e veta të dështojnë. Dhe nëse ju kujtohet, Gjermania ishte strikte në këtë punë, vetëm për një arsye, se për shkat krenarisë të madhe, procesi Berlinit u rikthye nga shans i cili ishte dështuar për shkat se Gjermania realisht kështë ndërtuar marrëdhënie keqësisht personale me Serbinë, duke ia dhënë të gjitha fondet e saj a Serbisë dhe duke i lënë vendet bashkimit, vendet tjera të Ballkanit pa ose me, po themi, me trohat e fondeve evropiane. Po ne sot do të kemi prapë tek procesi i Berlinit, gjithmonë sipas deklaratave të Ramës. Pikërisht është kjo. Meqense zoti Scholz edhe qeveria socialdemokrat dështi ta kthej krenarinë e humbur të zonës Merkel dhe lidhjeve saj personale me zotin Vučić, atëherë procesi i Berlinit e ka kuptimin vetëm nëse të gjithë janë të barabartë në proces. Dhe të gjitha fondet që Shqipëria do i marë tash, janë të gjitha të dedikuara si pas masisë e shteteve. Dhe njëkohësisht, procesi Berlinit e ka dhe një dytynim tjetër.